Jemi rikthyer në studio Shkuha për bisedën e parë. Unë besoj që shumë nga nënat dhe prindërit në përgjithësi mbajnë një farë lloj frike sa i përket apo dhe përgjithësie për fëmijët e tyre kur flasim për vështirësitë në të nxënë. Mund të kenë probleme se si ti qasën, cilat janë metodat e intervenimit dhe të tjera, por për këtë temë ne do flasim në studio, por njëkohësisht për vështirësitë në të nxënë tek fëmijët dhe metodat e intervenimit do të mbahet edhe një trajnim me 80 orë në Prishtinë dhe me 90 orë në Prizren të organizuar nga qendra për ofrimin e shërbimeve psikologjike. E këtë temë do e diskutoj me zonjen Nazlia Aliu Hasani, psikologe. Përshëndetje, mirë se ardhët. Përshëndetje, mirë se gjitha. Një mirë se ardhët. Ju rastësisht të thashtë që shumë prindër kanë vështërsi se si ti qasë, nëse fëmijët të tyre mund të kenë një problematikë të tillë. A më nëshë fëndëmish me atë regu se qka do të përmbaj trajnimi për të kaluar tek tema? Duke ditur se vështërsit në të nxënë tek fëmijët në Kosovë është një temë dhe një problematike pa trajtuar me vite. Gjithashtu për këtë arsye, pra ne kemi ndërmarë një iniciativë që të mojmë një trajnim, ku do të ofrojmë një huri për pjesëmarrësit mbi vështërsit në të nxënë tek fëmijët. Kush ka të drejtë të jetë në këtë trajnim dhe kush do të mbajë trajnimin? Trajnimi organizohet në kuadër të zyrës për ofrimin e shërbime psikologjike Visar Sadiku në bashkëpunim me shoqatën psikosociale Alternativa. Në trajnim kanë të drejtë të marrin të pjesë punëtorët shëndetësorë, edukatorët dhe mësimdhënësit. Po ashtu prindërit dhe kushdo që ka dëshirë. Do dajë të dinë se e keni bërë të hapur publikimin, e keni ftuar dherë më dherë nëse më themi institucione që kanë të bëjmë me fëmijët, prindrit dhe të tjerët, apo e keni vetëm në vefaqe lajmërimi dhe mund të jetë kushta pjesë? Në vefaqe është lajmërimi, trajnimi është edhe akredituar nga Oda Infermierëve të Kosovës, kështu që... Ku do të mbahët dhe në orën sa? Trajnimi fillon në orën 11, ndërsa për lokacion do të lajmërojmë pjesëmarrësit 2 ditë përpara. Me ku. Cila është rëndësia e kësaj teme që do ta trajtoni? Rëndësia e kësaj teme qëndron në faktin se vështirësitë në të nxënë tek fëmijët është një temë tabu në Kosovë. Gjithashtu edhe mësimdhënësit dhe edukatorët kanë shumë pak njohuri mbi këtë çështje, duke ditur rolin e tyre jetik në zhvillimin e fëmijëve. Atëherë, si e vërejmë ne, do të thotë, ose cilë është raportin këtë rast me fëmijën dhe mësimdhënësin apo edhe edukatorën? Cila është qasja që do duhet të jetë e saj nëse e vërejmë që njëri prej fëmijëve ka vështërsi në të nxënë? Në shumicën e rasteve, në Kosovë, këta fëmijë po cilësohen si përtac apo edhe për mungesë koncentrime. Për këtë arsye, nështë atë dhe kjo ka qenë arsyeja jonë kryesore që kemi njësë këtë iniciativë pra për vedisimin për që regullimit në të nxënë. Këta fëmi kanë probleme, zakonisht problemet e para apo simptomat e para të tyre që në mund t'i vrejmë, janë qoftë në parashkullor apo në kohën kër ata fillojnë t'i mësojnë shkronjat e para, atë edhe t'i shkrujnë shkronjat e para. Cilat janë simptomat që ne mund t'i vërim edhe si prindër, edhe si edukatorë, edhe si qytetarë në përgjithësi? Kanë vështirësi në lexim, lexojnë shumë kadale, nga njëherë dhe ndryshojnë, pas taj vështirësi edhe në shkrem, nga njëherë dhe ju përzien shronjat, për shambull shronjat që janë të njëta, jo nga njëherë po shumicën e kohën, për shambull shronjat B me shronjën D, kështu shronjat G me shronjën Q, e pas taj del fjallia nështëta me një kuptim kretë ndryshe, për këtë arsye të fëmijet e vuajnë nga kjo, sepse del një kuptim kretë tjetër i fjallës. A vërejt në moshë të hershme, apo tek kur fillojnë parashkollorët, ku janë është tamë shumë të angazhuar me detyra, me mësimin e shkronjave, me kurikulën e re, dhe të tjera? Atëherë kur fillojnë me mësimin e shkronjave dhe mësimin e leximit. Për këtë arsye, ndoshtë të prindrit, që ka kishë mund në më ndërmarë ma përpara, është që në më ledzu sa ma shumë fëmive, ata të kënë dëshirë me dëgju ledzime, të merëm qysh në veçlim e ledzimin e prallave, është që fëmit të aduan librin. Kjo është njëra prej metodave të intervenimit? Po. Kjera metoda që pare mund në përdojrë, se do njëherë për ndërit nuk e pranojnë realitetin. Apo edhe duke mos qenë mësusi adekuate, do më thonë se edukatorja,
Edhe kjo është një rapi problemeve që mund të... Shumë prej teknikave, ka shumë teknika mi, por shumë prej tyre do t'i shohin edhe ditë pjesëmarrësit aty. Për teknika cilat mund të përdoren, gjithsesi mas pari duhet bëhet një testim psikologjik, I cili e vlerëson shkallën e ngjecjes në zhvillim të fëmijëve. Nga ajo, atëherë neve duhet edhe të fillojmë me teknikat cilat janë bazë dhe prej ku duhet të fillojmë. Se cili individ është individ në vete dhe do më thonë teknikën e vetë. Një gjithsesi duhet ju përshtatëm fëmijë. A teknikë që është të mundshme mirë, po në shkolla, për shembull, janë disa prej teknikave që ndoshta kishin shumë mësimdhënësit me praktiku, puna në grupe, apo edhe asistenca. Sa aplikohet një gjë e tillë tek ne? E dim që vështërsit janë të mëdha, sidomos prindrit e bajnë përgjësin kryesore, ndoshta edhe vështërsit e prindrëve janë që nuk mirën atë shumë mësimdhënësit me fëmijë që kanë ngecje, nuk i pranojnë në grupe, prindrit e tjerë mundën me protestu pse fëmiju me ngecje mund të jetë në grupin e fëmijëve të mirëve të tjera. Pikrisht për këtë arsye dhe për shkak të pa njohurive ose njohurive të paktat mësimdhënësve në këtë drejtim, neve vetë po organizojmë këtë trajnim. Mësimdhënësit dhe edukatorët, po dhe personelit shëndetësor dhe kushdo që është i hapur, trajnimi është i hapur të marrin pjesë, do të informohet mbi teknikat e mundshme, por edhe simptomat dhe mënyrën e identifikimit të vështirësive në të nxënët e fëmijës. Prindrit a mundemi me vërejt një gjë të tillë? Dhe në çfarë mënyrë? Në shta mënyrën më të lehtë që mundemi me vërejt? Në shkrem. Tek në shkrem? Po. Ndonjë simptom tjetër, a mund të më shkosh më tjera? Jo, nuk ka simptomat e tjera. Simptomat e vetme të disleksia janë simptomat që fëmija nuk mundet me i perceptu ose me i kuptu shkronjat mirë dhe kjo kur zgjat më shumë se 6 muaj, më thonë shkronjat, ose numrat, ose mbledhje dhe zbritje, apo edhe të nivelizimi tingullit nuk mund të apërcetoj si që duhet. Cilat janë metodat në shtatë aspekt psikologik që ne profesionisti i përdora, mundem me i dërgu dhe ne fëmijët tek profesionistët, a bëhet një gjë tila, a verifikohet, a matin inteligenca, në tërgjë pak më shumë, cila shërbimë dhe në ukryë. Zakonisht, fëmijët me vështirësinet të nëzën ka një inteligencë mesatare apo dhe mbi mesatare. Po nga njëherë dhe shumicën e rosteve në Kosovë, këta po cilëson si fëmi për tacë, apo edhe si fëmi me mungesë koncentrimi, fatkesesht. Këta fëmi në momentin që vrihen simptomat e para, do të ishte mirë të dërgohen të psikologu klinik, aty do të buhen testimet psikologike cilat janë përkatëse, në cilat matët zhvillimi adekuat i fëmis dhe pri cilave teknika që ne duhet bazohemi për me vazhdu trajtimin e fëmisë. Nëse trajtohet me kohë dhe zbulohet me kohë, a mund të ketë përmirësime, apo do t'jetë gjatë gjithë jetës me atë problematikë? Kemi dy llojet e disleksisë, është disleksia primare, disleksia gjithësës është vështirësi e lindur, asë një herifituar, përveç në rastet kur ka ndë një traumë cerebrale pas lindjes që fiton fëmija. Për ndryshe, disleksia është e lindur. Kështu që në basë të kësaj ne kemi disleksin primare, e cila shkaktohet... Po, tash. Disleksia primare shkaktohet për shkak se pjesa e majt e trurit nuk funksionon se që duhet, dhe kjo bartë gjithë jetës. Mirë, po me identifikimin e vështirësive sa më të hershme dhe me marjen e trajtimit, këta mund të vazhdu njëtën edhe pjesën akademike, normal që gjithë do person tjetër. Është edhe disleksia mesme apo disleksia zhvillimore, e cila me maturimin e fëmis, kalan. Po, do të duke u rritur të fëmiju, kalan e jo. Keni, a kemi rastet të identifikuara, a kemi numër statistika të këtyre fëmijive? Jo, në Kosovë mungon statistika për numërin e këtyre fëmijive, për këtë arsye dhe fëmijet përvuaj në referimin për marjen e trajtimeve të duhura dhe asistencës për kocë. Cilat janë sfidat e shëqërisë, e prindëve, mësimdhënësve dhe juve si profesionistë që jemi duke kaluar në këtë fazë? Qëfar duhet bërë në mënyrë emergjente? Në mënyrë emergjente, neve fillimisht kemi menduar për trajnimin. Do më thonë, që ofrojmë një uri të caktuara, një uri të duhura, që të pak të në të kenë një uri edukatorët e mësimdhënësit, mbi
simptomat e para dhe vështirësit e para. Në trajnim ata kanë me pas mundësi që t'i shohin pra edhe testet psikologjike cilat janë të hapura për profesionistët shëndetësor dhe mënyrën e përdorimit të tyre, pastaj edhe teknikat në bas të zhvillimit se cilat teknika mund t'i përdorin. Kemi teknika të ndryshme, që disa prej tyre dhe tani do t'i numërojmë. Është teknika për shembull të rregullimet e shkrimit, janë fletore që në mënyrë vizuale, domethënë përveç shkrimit, ajo është vizatuar edhe në mënyrë vizuale në anën tjetër, në mënyrë që fëmia më kuptoj. Gjithsesi, edukatorët edhe prindërit edukatorët edhe mësimdhënës siç dosh të japin më shumë kohë, sepse ta kanë probleme edhe me mbajtjen e mendjes. Gjithashtu edhe prindërit e shtëpia. Përkraja emocionale është jashtëzakonisht e rëndësishme tek ta fëmijë. Po, se ndonjëherë duke i akuzuar, duke i gjykuar, mund t'ja rëndojmë më shumë në shtatë. Mund t'ja rëndojmë, po. Mund t'ja rëndojmë ta fëmijë pra përballen edhe me çrregullime emocionale, me ankth, ka njerë dhe depresion, mbylljen vetvete dhe pasiguri. Atëherë prindërit duhet të jenë të prezant, do thotë, në këndë dhe të jenë të hapur edhe për fëmijët. Kushdo që është interesuar me qenë. Jemi të hapur. Po. Do thotë në Prishtinë do të marrë me 9-10 orë dhe në trajnimin, ndërsa në Prizrenë me në Prishtinë me 10 orë. Në Prizrenë me 10 orë. Atëherë kohën, vendin, besoj që do të keni të hapura. Fillon nga ora 11 dhe sa i përket vendit do të njoftohen të interesuarit me kohë. Edhe se keni përcaktuar. Mirë, kemi kohë. A do të vazhdoni me trajnime të tilla nëse shihni që është vazhdon të jetë nevojshëm? Po sigurisht. Interesimi është shumë i madh edhe për qendra tjera. Ne vetëm me trajnimet më përpara, domethënë me çrregullimet emocionale të fëmijëve, veç që kena këtë javë në Prishtinë, është hera e dytë ose e treta që po organizojmë për shkak të interesimit shumë të madh. Domethënë janë të vazhduar si maratone për gjitha qendrat. Mirë, faleminderit shumë që ishe pjesë e jona. Faleminderit për ftesën. Që të rritet ndoshta edhe bashkëpunimin mes të prindërve, mësimdhënësve dhe profesionistëve shëndetësorë. Gjithsesi edhe shteti do të ishte mirësordhur ndihmë për shtetet për këtë fëmijë. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Do të vazhdojmë tutje me një blok të shkurtër marketingu për të rikthyer në pjesën e dytë.